Unë aty kam pas shumë që shkonin e vinin, po unë aty kam punuar gjithë kohë që unë kam nejtë në punë aty, kam pas Nexhmie Hoxhën, edhe thash nuk jam as kushi për gjudikuar dhe nuk gjudikoj njerës, po si unë, vetëm ajo keqardhe që më vinte që në mosh të tilë, ajo ishte brënda, edhe më vinte shumë keqë, edhe si, bëja shpesh më abet, bisedonim, rinim, gjithmonë mbreda gjithë regullave, po si, më dhe thoshte gjithmonë, kjo punë nuk është për ty këtu, Vera.